Mbrëmjen e djeshme, Gjesti ka dhënë koncert për herë të parë te Escape Club pas daljes nga Big Brother. Për të folur për, po themi, pjesëmarrjen, atmosferën se si ishte, kam të ftuar në një lidhje Skype, pikërisht drejtorin artistik të klubit, Gianni De Mica. Gianni, shumë faleminderit për këtë mundësi. Përshëndetje, sapo më dërgove mesazh që duhet të bëjmë një lidhje direkt Skype, kam hapur krahun dhe tani po jemi gati për intervistë. Sepse jam timon, jam rrugës, jam për pak distancë. Të falenderoj shumë. Gianni, si ishte atmosfera mbrëm? Atëherë, me thënë të drejtën, ishte një atmosferë shumë e bukur, ka qenë një natë elektrizuese, ka pasur shumë fansa, më bëhet shumë qefi që kam pas shumë familjar. Po thuaj se pjesa më e madhe e pjesëmarrjes ka qenë grup mosha 23 deri në 28, por ka pas edhe nga ato 32 deri në moshën 38. Kjo është ka qenë grup mosha me pjesëmarrje më të madhe. Ka qenë një super atmosferë, super energji. Ne jemi të kënaqur sepse ajo pritshmëri që kemi dashur është arritur dhe i ka arritur ato standardet që ne kërkonim. E kishim pak me siklet në fillim sepse menduam mos ishte herët pas daljes së Big Brother, a do ishte gati Gjesti apo jo. Ja arritëm qëllimit, Gjestin e morëm koncert, çdo gjë shkoi spektakël, çdo gjë shpërtheu, kështu që çdo gjë është në rregull. Fansat kanë pyetur dhe edhe sot janë interesuar nëse Egli Tako ka qenë pjesë e koncertit. Atëherë, në lidhje me pjesëmarrjen ishte apo jo Egli, më kanë ardhur shumë mesazhe, më kanë ardhur shumë SMS dhe dua të them që jam shumë i shtangur nga ato lloj reagimesh nga fansat. Di të them që unë si Xhani nuk merrem me jetën personale, mua nuk më intereson vjen apo nuk vjen Egli, apo vjen apo ikën Gjesti, dhe se çfarë bëjnë ata, rinë, ndahen, pajtohen, kjo i përket atyre dyve. Mua nuk më intereson. Mua më intereson që Gjesti ishte pjesë e klubit, ishte ekskluziv te Escape Premium Club për herë të parë. Më pëlqen që çdo gjë shkoi perfekt dhe më pëlqen që çdo gjë kishte adrenalinën e vet. Tani, siç ishte Gjesti dhe shumë personazhe të tjerë të Big Brother do jenë të ftuar në Escape, ndër to mbase mund të jetë dhe Egli, edhe në momentin që do jetë Egli mbase do jetë Gjesti, e kupton? Kështu që mua këto nuk më interesojnë. Kështu që do t'ju them fansave, rrini të qetë, boll me montazhe, boll me modifikime, boll me SMS sharje, boll me kërcënime, edhe boll më lodhet me këto muhabete se nuk më intereson fare. Dhe nëse unë në një program tjetër kam thënë që Egli do jetë, po është e vërtetë që kam thënë, sepse disa ditë para se Gjesti vinte në koncert, unë i kam takuar të dy bashkë ata dhe me logjik dhe me ide, me idenë se këta do vim prapë së bashku bashkë. Tani, nuk dua të dal ekskluziv, ka qenë apo nuk ka qenë Egli mbrëm dhe nuk kam ndërmend as ta them, as ta shpreh dhe as të tregoj asnjë lloj informacioni, asnjë lloj detaj, sepse janë fansat e të dy personazheve që më kanë përfshirë në shumë muhabete që mua nuk më intereson edhe është shumë e tepërt. Kjo është e gjitha. Kemi bërë një intervistë bashkë para disa kohësh dhe ndër të tjera keni thënë që kam pasur shumë kërkesa për Jozin për klabe, për të kënduar në klabe. Është e vërtetë. A vazhdon të jenë këto oferta ende në fuqi ndaj Jozit? Janë kërkesa shumë të mëdha dhe edhe për Jozin që më shkruajnë vazhdimisht, ftoj Jozin, ftoj Jozin, pastaj është dhe krahasimi që bëjnë midis dy personazheve, duke pasur parasysh që këta kanë pasur një lloj konflikti. Tani shko, kjo është tepruar pak, edhe kjo i përket atyre të dyve, edhe mua më vjen shumë keq që për një periudhë disa ditësh u bë një lloj krahasimi shumë i madh Kosovë-Shqipëri. Ne jemi një, jemi vëllezër, jemi vëlla e motër apo jam motra, edhe kështu që më vjen shumë keq që të bëjnë këto krahasime të tilla. Ajo i përket një loje, ai i përket një show dhe ai i përket atyre të dyve. Kështu që ata të dy nesër pas nesër mund të bëhen dhe miq, ose nesër pas nesër dhe mund të takohen. E çfarë ngelet njerëzve që shajnë dhe ofendojnë apo krijojnë këto lloj kombësirash, ngelet keq. Kështu që lejani atyre, ajo është thjesht një lojë, loja ka përfunduar, ata e dinë vetë si e kanë vazhdimin, kupton, bën apo s'bën miq, flasin apo s'flasin. Vërtet kam pasur kërkesa shumë të mëdha edhe për Jozin, që kur do jetë i ftuar, kur do ta ftosh, ku është Jozi, ku fshihet Jozi, çfarë bën Jozi? Unë nuk jam menaxher i Jozit, edhe nuk e kam ide se çfarë bën Jozi, por realisht Jozi në fakt tani sa po me mbyllim bashk Skype-in, unë ose tani që po flasim bashk, unë sa kam dalë nga studio ku ishte Jozi, ku po më tregonte projektet e veta muzikore, diçka shumë të bukur që ai po e risjell në tregun shqiptar dhe diçka ndryshe nga ato që jemi parë të shohim Jozin. Dhe po më pëlqente sepse kemi bërë disa video të bukura me një super atmosferë që ai po e planifikon për ta organizuar Për klabe apo ku do jetë i ftuar. Për momentin ai thotë që jam akoma duke bërë projekte, duhet të punoj për projekte, duhet të punoj për muzikë të mirë dhe sa të jem gati do të njoftoj që unë të jem gati për ekskluzivitet, thotë, për të dalë për koncerte. Kështu që unë i uroj marrëdhëniet e mira me të gjithë artistët ose me gjithë personazhet e Big Brotherit, mua nuk më intereson se çfarë problemesh kanë me njëri tjetrin, nuk më intereson se kush ka inat apo kush nuk ka inat, për mua më intereson që unë të kem marrëdhënie shumë të mira, që puna të shkojë shumë mirë dhe unë i përkas jetës së natës, i përkas klabeve. Dhe klabet kërkojnë çdo lloj personazhi që ka të bëjë me muzikën, sepse për këtë jemi ne, për të argëtuar njerëzit. Pastaj, kush do vjen që ka qef Jozin, kush do vjen që ka qef Gjestin, Eglin, apo Rozanën, apo edhe tjerë e tjerë. Edhe për, më falë, edhe për Rozanën ka pasur kërkesa. Ka pas kërkesa kur vjen Rozana, aman të lutem, pse mos e ftosh një Rozanën bashkë me Noizin, ka pas kërkesa, po albumi i Rozanës i vjetri, a do këndohet ndonjë në klub, duan të rikthejnë dhe kohët e vjetra dhe nostalgjitë, kupton, dhe për pjesën e Rozanës. A mund të krahasohet, po themi, audienca që pat Gjesti pas daljes së Big Brotherit në koncertin e parë me atë që kishte Luizi? Po, tash nuk mund të bësh një krahasim, sepse Luizi daljen e parë, after party-n e Bigut e bëri në Tiranë, dhe ajo ishte surprizë në fakt për njerëzit, por koncerti pas zyrtar i Luizit ka qenë në Gjakovë, mos gaboj. Gjesti e zgjodhi koncertin e parë, e zgjodhi ta bëjë në Tiranë. Në fakt është një lloj respekti që kam kuptuar që Jozi pas më fal, Jozi tash, Luizi pas daljes nga Bigu ka udhëtuar direkt për Kosovë për koncertin e parë. Për njerëzit tanë të dashur që kemi si jemi si motra dhe vëllezër. Kurse Gjesti i Kosovës erdhi e bëri koncertin e parë në Shqipëri. Kështu që kjo është diçka shumë e bukur. Të dy kanë audiencë shumë të frikshme, shumë të madhe. Të dy i përkasin muzikës, të dy janë artistë shumë të mirë. Unë kam respekt, edhe Luizin e kam në klub. Kështu që nuk mund të bëj një krahasim, me këto, sepse nëse do ishte te klubi ku punoj unë, pa tjetër do ta kisha mbajtur të regjistruar atë pjesën e influencës së zhurmës dhe mund të kisha treguar më shumë detaje. Por ja që s'ka pas lidhje me klubin. Plus, është dhe një ndryshim, sepse ma kanë përmendur shumë fansat e të dy këngëtarëve. Në Shqipëri nuk funksionojnë biletat hyrje, domethënë në Shqipëri në klub nuk ka bilet hyrje, sepse ne funksionojmë me tavolina, me prive e tjerë e tjerë, edhe kemi komplet kosto të tjera. Kurse në Kosovë është e kundërta, funksionon me bilet hyrje. Dhe prandaj të gjithë i lexojnë, po pse Luizi ishte bileta dhe Gjesti e kishte pa bilet. Kjo nuk ka të bëjë fare, domethënë me pjesën, kjo nuk ka të bëjë fare me pjesën e këtij krahasimit. Thjesht kështu funksionon në Shqipëri. Çdo klub funksionon pa bileta. Kurse në Kosovë funksionon me bileta. Dhe ky është një ndryshim që kanë vendosur vetë kushtet e klubeve në vendet ku janë.